Shkolla fillore Dituria në Dardani sot ka shënuar ditën e saj të themelimit e krahas kësaj ka prezantuar edhe disa nga ndryshimet që i bën së fundmi në infrastrukturën e shkollës. Dita simbolike e shkollës flet edhe për suksesin e nxënësve e mësimdhënësve gjatë vitit shkollor. Në këtë ceremoni, drejtori i kësaj shkolle Shyqëri Halili ka treguar se suksesi i shkollës që drejton është fal bashkëpunimit të afërt mes mësimdhënësve e nxënësve, të cilët nuk janë të pakët në numër. Sot ne kemi 274 nxënës me gjithsej 13 paralele, ndërsa punën edukative arsimore e zhvilloi 19 mësimdhënës të rregull dhe 6 mësimdhënës të jashtëm, ku të gjithë janë të kualifikuar dhe po kontribuojnë të gjithë secili në fushën e vet, për çka i falenderoj shumë për angazhimin dhe kontributin e tyre ndër vitet për shkollën tonë. Sot ne po festojmë gjithë së bashku për të gjitha arritjet dhe sukseset që kemi arritur gjatë vitit shkollor. Por këto suksese nuk do të ishi të mundra pa bashkëpunimin e mirëfillt e të vazhdueshëm të menaxhmentit shkollës, mësimdhënësve, prindërve dhe nxënësve. Ky bashkëpunim ka sjellë rezultate shumë pozitive që kanë ndikuar në motivimin dhe nxitjen e mësimdhënësve dhe nxënësve tonë për punë, mësim dhe edukim. Ndërkaq, drejtori i arsimit Afrim Llabjani ka thënë se investimi në arsim është prioritet për një të ardhme më të mirë në institucionet edukative, teksa lavdroi edhe mësimdhënësit e kësaj shkolle për të arriturat. Të qeverisësh me arsimin nuk është e lehtë. Sfida po na përcjellin në çdo segment të jetës edhe në arsim. Por siç ja dolëm dikur, edhe sot do t'ja dalim. Kam nder dhe një privilegj që në furinë e gjatë të ndryshimeve të në Ferizaj, një hapësirë të gjerë të zënë edhe investimet në infrastrukturën e shërbimet arsimore. Nisëm e përfundojmë godinat e reja shkollore, avancuam e po përpiqemi të lartësojmë më shumë nivelin e shërbimit arsimore, që të jemi besim plot se nesmja do të na qelë më mirë për të gjithë ne. Udhës e shkronjave i vjeshin vazhdimisht pengesa, por udhëtarët të dijes asnjëherë nuk ka qëndor për një qëllim të ndritur. Mësuesit të tyre e kishin kalitur të rrinë shtigjet të vështira në rrugtimin e dritës së hijes. Të tillë jeni edhe ju sot, të nderuar mësimdhënës, që me punën e dijen juaj po kalitni dhe promosni gjenerata të tëra, të cilat janë e do të jenë në shërbim të shoqërisë dhe kombit në përgjithësi. Pas një programi të larmishëm për nxënësit, prindrit e stafin shkollor, u servua edhe një tryezë me ushqime të pasura tradicionale.